Horoskopi ditor data 23 korik 2024 rënjoj me parashikimin astrologik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Na ndiqni në PubliAlp duke bërë subscribe. Shenja e parë dashi. Nisja e një projekti kreativ do t'ju japi një shansi të re për jetën tuaj. Është shumë e rëndësishme të keni angazhime të tjera jashtë botës profesionale. Kur të gjithë energjinë tuaj investoni te kariera, mërziteni dhe do të ndiheni të lodhur. Demi. Jeta juaj familjare është një burim i kënaqësisë tepër të madhe. Nëse po mendoni të zhvendoseni diku tjetër, gjeni një vend që ju jep tepër gëzim. Është shumë e rëndësishme që të kanalizoni energjinë tuaj në çështje të ndryshme historike. Binjakët. Do të motivoni të tjerët të ndjekin agjendën e tyre. Do të shisni një ide të guximshme të projektuar me energji dhe tepër entuziazëm. Gafordia. Puna me klientë të pasur do t'ju japë mundësi të shisni çmime të mira të shërbimeve tuaja. E dini shumë mirë se çfarë duan konsumatorët. Puna me specialistë të mirë do t'ju japë shansi tjetër produktive. Luani, fuqia juaj natyrale e shkëlqimit po komandon vëmendjen. Ju do të keni një periudhë ideale për të promovuar agjendën tuaj dhe për të gjetur partnerin ideal ose për të aplikuar për një punë. Virgjëresha. Ti thuash lam të mirë një situatë që nuk po funksionon më do të jetë çliruese, edhe pse nuk jeni gati të bëni një ndryshim të madh në jetën tuaj, është mirë ta lini pas këtë situatë dhe të humbisni një mundësi tepër të madhe. Peshorja, pjesëmarrja në një takim, konferencë apo dhe në një mbledhje do të jetë shkas për të nisur një miqësi të re. Do të takoni një person që ndan të njëjtat pikpamje estetike me ju për botën. Akrepi. Një rol të leadershipit do të jetë friksues sa i takon emocionimit për ju për jetën dhe nga krahu tjetër keni talentin që ju duhet për të nisur një projekt pune, por duhet mos harroni që paralelisht ke jetën familjare. Shigjetari. Merrni pjesë në një konkurs, seminar ose panajër online dhe zgjerimi i njohurive do t'ju japi më shumë opsione si në punë, në jetë dhe në shtëpi. Bricjapi, një kontratë e mirë punë e re ose prezantim biznesi do të jetë disa prej mundësive që keni përpara. Gara do të jetë ashpër, kështu që përpiqeni të arrini qëllimin dhe objektivat tuaja profesionale dhe limitet tuaja. Ujori. Kujdesuni për anën tuaj sensuale, shumicën e kohës ju do të preferoni të mendoni gjërat dhe në vend që t'i bëni ato, do të keni mundësi që edhe njerëzit ju duan dhe të kënaqin dëshirat tuaja. Do të jetë një çlirimi dhe të dini vetëm momente intimiteti për të kënaqur impulset në trupin tuaj. Dhe peshit. Produktiviteti juaj është në kulm. Nga krahu tjetër për të organizuar dhe punë efikase, ju do të keni edhe më shumë kohë për argëtim. Rezistojni tundimet për të lënë zyrat në orë të vona, kushtojni më shumë kohë vetes dhe energjisë tuaj.